أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. لافدت فلندريمت مذريمت ين برت ماذن زوت الله جل جلاله. Ata e falenderojm nga thellësia e zemrës dhe e shpirtit, siç edhe e lusim të madhin Zot dëgjuesin e lutjeve tona, atij që i përgjigjet lutjeve të atyre që luten. O Zoti ynë, lutemi ty na falë dhe na mëshiro, ti e më i madhi falës. O Zot, lutemi ja Rabbel Alamin, ti që ke në dorë gjithçka mirësinë dhe begatin, mos e ndal mirësinë dhe begatin tënde ndaj nesh, shtoj të mirat në këtë jetë dhe në jetën tjetër, ti e dhuruesi i begative. Zoti ynë, ty të lutemi na udhëzo dhe na oriento për tek më e mira në rrugën tënde, në rrugën e njerëzve të mirë të cilët ti i deshe dhe u kënaqe prej tyre. Në dorën tënde është udhëzimi dhe orientimi. Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin askush tjetër përveç ti është vetëm i madhi Zot, krijuesi i gjithçka, i Allahu xhelleshanuhu. Siç edhe dëshmojmë se i dashuri i zemrave tona Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguar i Allahu xhelleshanu. O Zot, dërgoj atij salavatet edhe selamet tona si më i miri njeri, si më i madhi profet. Dërgoj atij familjes tij, shokëve tij dhe o Zot, fali edhe mëshiroj të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin rrugën e tyre me dashuri, me mirësi, me përpikmëri deri në ditën e fundit. Amin. Prej mirësive dhe begative, prej përkujdesjes se Allahu xhelleshanu për krijesat e tij, është dërgimi i profetëve që i madhi Zoti dërgoi tek popujt e ndryshëm në historinë e njerëzimit. Dhe thirrja ose ftesa e profetëve ndaj njerëzve nuk kishte lidhje as me materialen dhe as me interesin politik ose me pozitat shoqërore. Ajo ishte thjesht një thirrje që buronte nga zemra dhe nga shpirti, e cila vinte prej të madhit Zoti, i cili ka në dorë gjithçka. Ajo ishte thirrje që të orientonte njerëzimin, që të orientonte njerëzit për tek besimi në Zotin e vetëm dhe adhurimin e tij dhe largimin nga besimet e pavërteta ose të padrejta dhe adhurimet të cilat bëhen përveç atij që e meriton Allahu xhelleshanuhu. Në kohën që u dërgua profeti alayhi salatu wassalam, profeti Muhammed, pothuajse gjithë bota e kishte humbur monoteizmin, tauhidin, besimin në Zotin një vetëm dhe adhurimin e tij. Prandaj do të gjeshe që një pjesë e njerëzimit thonin Zoti është tre. Do të gjeje që një pjesë e njerëzimit thonin që Uzeiri, profeti i Allahut xhelleshanu, ishte i biri i Zotit, ndërsa të tjerë adhuronin zjarrin, ndërsa në Mekë, në Kabën e nderuar, adhuroheshin më shumë se 300 zota brenda në shtëpinë e parë, të cilën e ndërtuan engjujt e Allahu xhelleshanuhu për të adhuruar Allahun xhelle xhelalu mbi sipërfaqen e tokës. E nëse do t'i pyesi ata njerëz cilët i ndërtuan këto idhuj dhe i adhuronin dhe i luteshin atyre, do të thonë ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allahi zulfa. Ne nuk i adhurojmë këto zota ose këto idhuj vetëm sa ato të na adhurojnë, të na afrojnë neve tek Allahu xhelleshanuhu. Pra ne nuk besojmë se këto janë zota që krijojnë. Ne nuk besojmë se këto janë zota që shërojnë edhe kanë diçka në dorë, por se thjesht
neve i marim si ndërmjetës midis nesh dhe midis Allahu Gjeleshanu dhe adhurojmë ato bashkë me Allahu Gjelle Gjelaluhu. Allahu Gjelle Gjelalu e dërgoj profetin e ti Muhammedin alayhi salatu e selam që ti mësoj njerëzve dhe gjithë njerëzimit monoteizmin, larg nga ateizmi dhe politeizmi, larg nga mosbesimi, larg nga adhurimet e kota dhe të pavërteta, por se besimin vetëm në Zotin një, atë që meriton adhurimin i vetëm. Një ditë mushrikët ose politeistët e Mekës, të cilët kishin më shumë se 300 idhuj ose 300 zota që i adhuronin, i vinë profetit alayhi salatu wassalam, paqja e Zotit qofë me të, dhe i thonë: "Ja Rasul, ja Muhammed, o Muhammed, ensib lena, unsub lena rabbek, na tregon ne për Zotin tënd, na trego për ardhjen e ti nga e ka për ardhjen Zotit yt." Sepse ata adhuronin Latin edhe Uzzan edhe zot të tjerë, të cilët i kishin ndërtuar vet dhe i kishin bërë hyjni vet, i kishin bërë vet të shenjtë, pra i kishin shenjtruar vet. Dhe ata e dinin për ardhjen e gjithë se cilit për tyre se çfarë historie kishte. Për shembull, Lati thuhet që ka qenë një njeri i mirë përpara, i cili sa herë që vinin haxhin për në Mekë e përzinte pra bukën me hurmat e Arabisë dhe ju bënte yzme dhe ju bënte shërbim haxhinjve vetëm për hatër të Zotit, si më thonë, edhe i shërbente haxhinjve që përpara, dhe mbasi vdiqja i njerëzit i bën një idhull me pamjen ose me formën e tij dhe adhuronin se thonin: "Ky është njeri i mirë, ka qenë njeri i mirë dhe ky na afron neve tek Allahu Xheleshanu." Pra na trego edhe ti neve, o Muhammed, për historinë e Zotit tënd, na trego për përjardhjen e Zotit tënd, nga e ka përjardhjen ai, nga se është i ndërtuar ai, nëse ne idhujt toni kemi prej guri apo prej druri apo prej materiali tjetër. Idhujt të cilët i luteshin edhe i faleshin, prenin kurban për to, bënin seshte dhe bënin ruku për to, ndërkohë që adhurimi duhet jetë vetëm për Zotin e vërtet dhe për askën tjetër përveç ti. Allahu Gjeleshanuhu zbriti një sure madhështore në Kuranin famlart, në momentin që i bëjnë pyetje profetit alayhi salatu wassalam ti tregoj për Zotin e tyre se nga e ka përjardhjen. Dhe në këtë sure Allahu Gjeleshanu tregon për vetveten e tij, aty janë cilësitë e mëshiruesit e Allahu Gjeleshanu. Një sure e cila duket e vogël, por se është shumë madhështore. Është shumë e dashur për besimtarët dhe është shumë e rëndësishme, sa që do të gjesh se profeti alayhi salatu wassalam ka qenë shumë i lidhur me këtë sure. Sa herë që falte namazin e sabahut, në sunetet e sabahut, në rekatin e dytë, ai këndonte kul huwallahu ahad mbas surës el-Fatiha. Sa herë që çoi natën të falte namazin e vitrit, në rekatin e tretë mbas el-Fatiha, ai këndonte kul huwallahu ahad. Ndërsa kur qëndronte tek mekami Ibrahimin Qabe dhe falej pas mekamit, në rekatin e dytë përsëri këndonte mbas el-Fatihas kul huwallahu. Ndërsa kur shkonte në shtrat që të flinte, pra që të shtrihej për gjumë, i bashkonte të dy pëllëmbët e duarve dhe lexonte kul huwallahu ahad felekun nasin tre herë dhe fshihej me to, fshinte me to pra gjithë trupin e tij. E profeti alayhi salatu wassalam ishte i lidhur pra me këtë sure dhe kishte pjesë të jetës tij, dhe na mëson ne që kjo sure është shumë e rëndësishme. Është me të vërtet nga suret më të dashura për besimtarët. Surja Ikhlas ose surja Kul huwallahu ahad. Një person mbas çdo herë që lexonte surën El-Fatiha, tregohet se namaz në çdo rekat lexonte surën Kul huwallahu ahad. Dhe kur e pyet profeti alayhi salatu wassalam se pse e lexon këtë sure, ai i thot: "O i dërguari i Allahut, në këtë sure janë cilësitë e Allahut xhelleshanu, cilësitë e mëshiruesit. E unë dua me gjithë shpirt këtë sure. E dashuroj këtë sure, o i dërguari i Allahut." Profeti alayhi salatu wassalam i thot: "Hubbuka iyyaha adkhalaka al-jannah." Dashuria e sinqertë, e dashuria me gjithë shpirt që ke për këtë sure, ty do të të fusin parajs, do të të fusin xhenet, o robi Allahut. Pra kjo sure, dashuria për cilën fut në xhenet, kjo sure e cila është pjesë e jetës besimtarit, çfarë është kjo sure kaq e madhe dhe kaq madhështore dhe kaq e rëndësishme, për cilën profeti alayhi salatu wassalam neve na tha
se ajo barazohet me një të tretën e Kuranit. Thot Allahu Gjeleshanuhu, kul huwa Allahu ahad, thuaj jo Muhammed, thuaj dhe tregoj dhe gjithë njerëzimit, muslimanve dhe jo muslimanve, tregoj arabve dhe jo arabve, tregoj të mdhenjve dhe dvegjilve, që dhe gjithve tregoju se Allahu Gjeleshanuhu është një. Allahu Gjelle Gjelaluhu është një dhe një i vetëm, është ai i cili meriton adhurimin askush tjetër përveç ti. Allahu Gjeleshanuhu është Zoti për të këti, për të këti cili ti thërret njerëzit që ti luten ati. Është Zoti që ti orienton të smurët nëse kanë nevojë shërimin ti drejtojnë Allahu Gjeleshanuhu. Është Zoti që me të vërtet, ai i cili është i varfër dhe ka nevojë për mbështetje, mund t'i lutet vetëm atij dhe dëgjoj përgjigje. Është Zoti i cili tek ai mund tregoj, mund drejtohet i paudhëzuari që dëgjoj orientim, tek ai mund drejtohet i padituri që të pajiset edhe të ndriçohet me dijen e tij. Allahu xhalla xjalaluhu. Askush tjetër nuk ka të drejtë, pra edhe nuk meriton adhurimin përveç atij që është krijuesi i vetëm, ai është i vërteti. Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Me të vërtet, ai që krijoi çdo gjë, askush tjetër nuk ka dorë në krijim, është vetëm Allahu xhallashanuhu, dhe ai është sipërmarrësi i çdo vepre në këtë univers. Alladhi khalaqa fasawa. Nëse do të shikosh krijimin e Allahu xhallashanuhu, edhe do të magjepsesh ose do të mrekullohesh me krijimin e Zotit, se do të gjesh se çdo gjë është në vendin e vet dhe është në një ekuilibër të paimagjinueshëm. Atëherë dije se ai i cili krijoi dhe përsosi krijimin e tij është Allahu Xhelleshanuhu. Wa qaddara fahda, është ai i cili përcaktoi gjithçka dhe është ai i cili jep orientimin e çdo krijese, pra dhe udhëzon çdo krijesë. Allahu Xhelleshanuhu është një. Nuk lejohet as kusht tjetër që të adhurohet përveç Allahu Gjeleshanuhu. Qofta i engjëll i afërt i Zotit, qofta i profeti dërguar prej Zotit, qofta i vend si që thonë vendet e mira, apo gur, apo dru, apo njeri i mirë, si që thonë qfar do lloj gjëje tjetër qoft, krijuesi është vetëm një, dhe gjithë tjerat janë krijesa. As kusht prej krijesave nuk meriton adhurim, adhurimin e meriton vetëm Allahu Gjeleshanuhu. Prej mëkateve më të mëdha, madje më e madhja, më i madhi prej mëkateve dhe më i madhi prej gjunaheve, është që të adhurosh dikë tjetër përveç Allahu Gjeleshanu ose bashkë me Allahu Gjelle Gjelalu. Dhe ky është qëllimi kryesor i dërgimit profetve, orientimi i njerëzve në besimin Zotin një edhe adhurimin e vetëm ati Allahu Gjeleshanu. E kur themi se prej mëkateve më të mëdha dhe më i madhi dhe gjithë mëkateve, është me të vërtet ateizmi, po themi kufri, mohimi i Zotit ose shirku, adhurimi i dikujt tjetër bashkë me Zotin ose përveç Allahut Xhelleshanu, atëherë vllai im duhet mendosh edhe duhet imagjinosh se nëse bigjozi është mëkat edhe ta shkatroi jetën, nëse alkooli është mëkat edhe ta shkatroi jetën, nëse imoraliteti është mëkat edhe ta shkatroi jetën familjare edhe ta shkatroi jetën shpirtërore, nëse vrasja është mëkat i cilit mundon shpirtin e ta shkatroj jetën, gjithë jetën tënde, nëse mos respektimi i prindit ty ta bëj jetën të zymtë edhe ta prish shpirtin, nëse pra të gjithë mëkatet lejnë gjurm në shpirtin edhe në zemrën tate, ky është më i madhi i cili ja ka lotë gjithave, dhe ky është ai i cili pa të, pra jeta nuk ka kuptim pa adhurimin e Zotit një të vetëm. Nuk ka kuptim jeta. Imagjino të ka kriju Allahu Xhelleshanu për diçka dhe ti ke marrë drejtim tjetër komplet. Je komplet në orientim tjetër, jo në orientimin që duhet jesh. Atëherë kul huwallahu ahad. Thuaj Allahu Xhelleshanu është një vetëm, vetëm ai e meriton adhurimin. Një ditë Kurejshët, drejtuesit e Mekës, ata që kujdeseshin për Kabën, ata që kujdeseshin për adhurimin e idhujve, i thonë Husajnit, i cili ishte njëri i menqur në mesin e tyre, babai i Imranit, që ishe shoku i profetit alayhi salatu wasalam, i thonë shko pak tek Muhamedi dhe thuaj ati diçka se me të vërtet ai po flet keq për zotat tan. Ai po thotë se adhurimi që i bëjmë në zotave tan nuk vlen. Dhe ato e masnin nga shumë aspekte. E masnin edhe nga aspekti i trashëgimisë, po na prish traditat.
po në prish fene të parve ton, e masnin edhe nga aspekti politik, sepse kishin pozit, sepse me këtë gjatë o afronin gjithë fiset e tjera, e masnin nga pasuria se bënin trektia të vinin fiset përveç haxhit që bënin edhe trektin pra dhe ndroj leku, e masin nga shumë aspekte, ishte pushtet, ishte material, ishte gjithçka pra influenca. Dhe i thonë, shko foli pak tit se ky është duke na prek neve aty ku nuk duhet. E kur shkon Husajni, i thot profetit alayhi salatu wassalam, o Muhammed, i thot, me të vërtet i thot, feja e babait tënd dhe e babait tim, thot, nuk është kjo që po flet ti. I thot profeti alayhi salatu wassalam me keqardhje, o Husajni, i thot, babai im dhe babai yt nuk ka qenë orientuar, nuk ka qenë orientuar dhe kanë qenë në humbje. Sepse feja edhe besimi është me argumente. Feja edhe besimi është diçka që shpirti duhet ta marrë me argumente dhe duhet ta marrë me fakte, dhe jo sepse këtë kemi trashëguar dhe kështu duhet me vazhdu. Po qëse njeriu nuk e kupton Allahun xhelleshanu çka kuptimi ka që bë veprime. Po qëse një femër e cila mbulohet, nuk mbulohet për Allahun xhelleshanu, po mbulohet për hatër të burrit ose për hatër dikujt tjetër, çka kuptimi, nuk ka vlerë kjo që Allahu xhelleshanu. Po qëse atë namaz që e bën, nuk e bën për Allahun xhelleshanu, nuk ka vlerë tek Allahu xhellaluhu. Po qëse atë fe që ka atë agjërim që e mban vetëm thjesht se kështu është tradita, edhe kemi pas traditë familjare dhe nuk e mban për hatër të Allahut xhelleshanu. Nuk ka vlerë kjo tek Allahu xhellaluhu. Feja është me argumente, feja është që ta njohësh Zotin tat. Feja është që ta kuptosh pse duhet adhurohet Allahu. Feja është që ta kuptosh pse duhet që neve të orientohemi me këtë rrugë. Pse kjo rrugë është më e mira? Pse ky besim është më i pastri dhe më i bukri? Që të kuptohet, dhe jo me e bo vetëm thjesht me pasion edhe me u bo si tifoz, Zotin arujt. Fjala e parë që zbriti prej Kuranit famlart ishte Iqra bismi rabbi kelledhi khala. Ledzo me emrin e Zotit tëndi cili kryoj. Vetë Allahu Gjeleshanu i cili kryoj, neve na tha që në emër të ti juve duhet ledzoni dhe duhet mësoni. Në emër ti juve duhet kuptoni dhe në emër ti juve duhet të bindeni masit kuptoni edhe jo të bindeni pa kuptime dhe pa bindje, absolutisht. Atëher i thot profeti alayhi salatu wassalamu Husajn, i thot, ato të pyes diçka, sa zota adhuron ti? I thot 7 në tokë dhe 1 në qiell. Edhe mburrej se kishte 8 zota që i adhuronte, 7 në tokë dhe 1 në qiell. I thot o Husajn, i thot, në momentin që ke një sprovë dhe je smur, kujt i drejtohesh? Atyre që janë në tokë që i ke bërë me dorën tate, apo ati që është në qiell? I thot ati në qiell. Në momentin që ke vështirësi edhe ke nëj ngushtic ekonomike, kujt i drejtohesh? Ati që është në qiell, apo atyre që i ke bërë me dorën tate në tokë? I thot ati që është në qiell. Thot ai i cili është në qiell, ti pranon lutjet edhe të përgjigjet, ndërsa ti për të falendëruar dhe për të adhuruar i adhuron të gjithë. Kjo nuk është e drejtë, o Husajn, eslim teslem, bëu musliman, adhuro vetëm Allahun xheleshanu, e ke për të shpëtuar. Ke për të shpëtuar edhe do hikësh nga këtë ide edhe nga ky besim që s'ka kurfar argumenti. Do bish qetë edhe do bish rehat edhe me shpirtin tat. O Husajn, bëu musliman. Besoj Allahun xheleshanu një vetëm. Thot i madhi Zot në Kuranin famlart, leu kane fihima alihetun illa Allahu lefeset e ta. Sikur në qejtë dhe në toka dhe gjithë këtë univers kaq madhështor, të kishte krijues tjetër ose Zot tjetër bashkë me Allahun xheleshanu, një apo më shumë tjetër, atëherë do shkatroheshin qejtë dhe toka. Nuk do mund të ekzitonin, nuk do kishte më jetë. Gjithë se cili i dhelle dhehebe kullu ilahim bima khalaka, wal ala ba'duhum ala ba'd. Do të shifshe se si do të kishte pra konflikte dhe do të kishte me dëvërtet për leshje midis ideve të dy zotve, ose më shumë nëse do të ishte dhe gjithë se cili do i bote për kujdesje edhe do ruta atë që kishte kriju vetë. Ndërsa Allahu Gjeleshanu është një dhe një vetëm, nuk ka zot tjetër përveç ti. Ky është realiteti. Thonë djetarët e islamit, nëse qejtë edhe toka, kjo krijesë madhështore nuk e përballojnë dot ekzistencën e më shumë se sa një zoti. Si mund të përballojë, thot, një zemër adhurimin e më shumë se një zotit vetëm?
do shkatroheshin qejt edhe toka, kjo krijesë kaq madhështore, po me zemrën e robit çfarë mund të ndodhi? Nëse adhuron dikë tjetër përveç Allahut ose më shumë se sa Allahu xhelle xhelaluhu. E pastaj bëhet musliman edhe pranon Islamin Husajni radiallahu anhu. Sa vetë thonë që Zoti është një edhe një vetëm, por se pastaj shkojnë tek vendet që i quajnë të mira, vendet e mira. Dikush lej kanatiere, dikush lej fotografi, dikush le i diçka pra i shenjë aty që ti heci mbarë, sepse kam i provim dhe duj që të ma bëj Zoti marë, ose ky që është unë varë, ky i vdekmi, të ma bëj mbarë mu, se më kanë thonë që po shkova aty të hecën mbarë. Sepse kam i halë dhe kam i sikletë, sepse kam i punë për të bëhe dhe presë që të mdali me sukses, dhe ky do të mjapi dorë dhe do ma bëj mbarë. Sa e sa vetë thonë që Zoti është një edhe një i vetëm edhe bëjnë kurban për dikë tjetër përveç Allahut. Qofshin ato vendet mira, qofshin njerëz, çfarë do lloj qofshin. Sa e sa vetë thonë që Zoti është një dhe një vetëm dhe pastaj bëjnë tavaf në për venet që i thonë të mira. Sa e sa vetë thonë që Zoti është një dhe një vetëm dhe pastaj betohen për dikë tjetër përveç Allahu xhelle xhelaluhu. Ndërkohë që betimi duhet të jetë vetëm për Allahun xhelle xhelalu, për askën tjetër përveç tij. Nuk lejohet të betohesh as tek engjujt, nuk lejohet të betohesh as për profetët, nuk lejohet të betohesh as për fëmijët, as për familjen, as për njëri farë, vetëm për Allahun xhelle xhelalu. Nëse do të betohesh, betohu për Allahun, ose hesht mos u beto fare pastaj. Mos u beto fare nëse nuk betohesh për Allahun xhelle xhelalu. Prandaj nëse e kupton se Zoti është një dhe një i vetëm, Allahu xhelleshanuhu, dhe ky Zot madhështor është krijuesi i vetëm që meriton adhurimin, drejtoj atij lutjet e tuja, e padyshim që do të gjesh përgjigje. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ju keni në dorë, thot Allahu xhelleshanuhu, vetëm me ulut, e ndërsa përgjigjen thot do ta gjeni prej Allahut xhelle xhelaluhu. Elus Allahun xhelleshanuhu të na falë, të na mëshiroj, amin. Elhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqina, wa la udwana illa ala zalimin, wa nusalli wa nusallimu ala rasulil amin, nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Allahu samad, Allahu gjelleshanu që është një dhe një vetëm, ka një emër që quhet samad. Qëfar do të thot samad? Samad është ai i cili ka gjithë cilësit më të plota dhe gjithë meritat më të mëdha. Allahu xhelleshanuhu, ai s'ka asnjë tmet. Është ai i cili nuk ka nevojë për askënd, dhe kushdo që ka nevojë qëndron përpara tij me përulje dhe me përgjerim, që ai t'i japi mirësi dhe ta ndihmojë dhe ta suportojë me çdo gjë që ka në dorë Allahu xhelleshanuhu dhe me çdo gjë që i nevojitet krijesave. Allahu është i pa nevojë për krijesat, ndërsa krijesat janë ato që i drejtohen atij për çdo nevojë dhe për çdo gjë që atyre i lypset dhe i nevojitet. Lem jelid u lem yulad. Allahu xhelleshanuhu as ka lindur kënd dhe as nuk është i lindur prej askujt. Nëse doni dini se kush është prej ardhja edhe kush është historia e Zotit xhelle xhelaluhu që juve po pysni, o i dhujtarë të Mekës, dijeni se Allahu xhelleshanuhu nuk ka nevojë për askënd, është një vetëm dhe as ka lindur prej dikujt dhe as ka lindur askënd. Allahu xhelle xhelaluhu. Për Uzeirin, profetin e Allahu xhelleshanuhu, hebrejt që futët, shkonin e gjenin në faltore, kur falej i vinë të ushqim, nuk e dinin se kush ja sillte. Dhe i thonë, kush ta sjell këtë ushqim ndërkohë që ti falesh, se ishte njëri që adhuron të Allahun xhelleshanuhu shumë, njëri shumë i thellum. Dhe i thotë, Allahu xhelleshanuhu e sjell, nuk e di se kush e sjell ushqimin. Mrekulli prej Zotit e furnizon te Allahu xhelleshanuhu, ani nga nuk ja pret menja kujt. Atëherë e thonë, nuk ka mundësi, se vetëm i ati kujdeset për të birin. Atëherë ky që ka birin Zotit dhe devijon. Ndërsa tjerë thonë, me që Isai a.s. lindi me nën dhe pa baba, baba i ti është Zoti, Zoti na ruajt, Allahu na ruajt. Ndërsa tjerë thonë, engjujt janë bijat e Zotit. E kështu me radhë gjëra edhe besime cilat i përmendi Allahu xhelleshanu në Kur'anin famlar dhe faktoi se ato janë të pavërteta dhe se ato janë devijuara. Janë ide cilat pra
ose përpunohen nga mendjet e njerëzve dhe nga pasionet e tyre, nga interesat, ose janë cytje që i fut djalli i mallkuar për deviju njerëzimin nga besimi i drejtë. Pse ju bën habi juve që Allahu Xheleshanu e krijoi Isain alayhis salam vetëm me nën, ndërkohë që krijoi Ademin alayhis salam pa nën edhe pa baba? E ken Kur'anin famlart. E sa e sa argumente jep Allahu Xheleshanu për tregu besimin e vërtet dhe për treguar të pavërtetat e besimeve të kota, Zoti na ruaj. Prandaj Allahu Xheleshanu tha: "Lem yelid wa lem yulad." As ka lindur kënd dhe as nuk është i lindur. Nuk është babai askujt dhe as nuk ka baba vet. Sepse babai ka nevojë për fëmijën, ka nevojë për fëmijën. Babai ka nevojë që dali me fëmijën, t'ia shohin të tjerë, t'ulet me xhlis, ka nevojë kur të vjetrohet, ka nevojë ta mbështesë fëmia, ka nevojë për imenim, ka nevojë të tjerë të tjerë. Lidhet edhe ka dashuri me të. Krijon varësi nga fëmia, ndërsa Allahu Xheleshanu s'ka nevojë për askënd. E na tregoi neve për vetveten e tij, Allahu Xhelle Xhelaluhu. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Dhe askush nuk është i ngjashëm me Allahun Xheleshanu. Prandaj dije vllajim, se sado pasuri të ketë dikush prej njerëzve, Allahu Xheleshanu që na adhurojmë, nuk ka krahasim pasuria askujt me pasurinë e tij. Sado madhështor të jetë dikush, nuk ka krahasim madhështia e krijesave me madhështinë e Allahut Xheleshanu. Sado i lartësuar të jetë dikush midis njerëzve, nuk ka kjo lidhje fare me lartësinë e Allahut Xheleshanu, nuk ka të krahasuar fare. Askush nuk është i ngjashëm me Allahun Xheleshanu. Askush, sado që dikush të ketë prej mirësive ose të ketë prej begative ose të ketë prej mundësive, gjithë mundësit e mëdha dhe çdo gjë absolute i përket vetëm Allahut Xheleshanu. Dhe mbi të gjitha, ky Zot kaq madhështor, ky Zot kaq i mirë, ky Zot kaq bujar, ky Zot kaq i lartësuar, ky Zot i cili është i vetëm dhe nuk ka të ngjashëm me të, ja ka hap derën gjithë secilit prej krijesave të tij që të ketë një lidhje dhe të ketë një raport me Allahun Xheleshanu. Ky besim i cili është me të vërtet, është me të vërtet qëllimi kryesor i shpalljeve hyjnore, është rregullatori i cili rregullon raportet e tuja me Allahun dhe raportet e tuja me të gjithë krijesat e tjera me lejen e Allahut Xheleshanu. Imam Buhariu dhe Muslimi transmetojnë në hadith vërtet se profeti sallallahu alaihi wasallam i thot një ditë shokëve të tij: "A ka menduar dikush se mund të lexojë çdo natë 1/3 e Kuranit?" Derisa u turpruan sahabët dhe thanë: "A ka mundësi dikush ta bëjë këtë çdo natë i dërguar i Allahut?" "Se një natë, okay, mund ta bëjë dikush. Por se çdo natë të lexosh 1/3 e Kuranit?" I thot profeti alayhi salatu vesselam: "Kul huwallahu ahad." Kjo sure kaq e vogël barazohet me 1/3 e Kuranit. Ndërsa Ukbe ibn Amir thot: "Isha me profetin alayhi salatu vesselam." Pra kuptoje se çfarë vlera ka kjo sure që nuk ka besimtar që nuk e di. Nuk ka fëmijë muslimani që mos ta di këtë sure, është nga suret e para që mësohen prej çdo kujt. Madje ka njerëz që akoma s'e kanë mësuar El Fatihën dhe Kul Huwallahu e kanë mësuar. Kjo sure kaq e dashur dhe kaq e rëndësishme për muslimanët, kjo sure kaq e afërt me zemrat e besimtarve. Ukbe ibn Amir thot: "Isha me profetin alayhi salatu wassalam dhe më thot i dërguari i Allahut: "O Ukbe, thuaj thot pas meje." Dhe lexoi profeti alayhi salatu wassalam: "Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Edhe Ukbe ibn Amir lexoi këtë sure pas tij. Pastaj thot: "Prap thuaj mbas meje." Dhe lexoi surën Felak. Pastaj thot: "Prap thuaj mbas meje." Dhe thot surën Nas dhe i lexoi të dyja këto edhe Ukbe ibn Amir. Dhe i thot: "O Ukbe," thot, "nuk ka gjë më të fortë me të cilën mund të mbrohet muslimani sesa me këto tre sure. Nuk ka gjë më të fortë edhe më të mirë me cilën mund të mbrohet muslimani sesa me këto tre sure, dhe njëra prej tyre është Kul huwallahu ahad." Pra kjo sure kaq e bukur. Çdo mëngjes edhe çdo mbrëmje profeti alayhi salatu wassalam i lexonte këto tre sure nga 3 herë në sabah dhe në akşam. Ndërsa në një hadith tjetër që ta mbyllim fjalën ton, profeti alayhi salatu wassalam na thotë: "Në ai i cili e lexon surën Kul huwallahu ahad 10 herë, Allahu Xheleshanu do t'i ndërtoj ati një banesë në xhenet." Mirësit edhe begatit e kësaj sure të begat janë me çdo kënd që e lidh zemrën edhe e lidh shpirtin pra me të.
Elus Allahu xhelleshanuhu që ne Zotit na i shtoj mirësitë dhe begatit. Elus Allahu xhelleshanuhu që neve të na shtoj dashurinë për fjalën e Tij, për Kur'anin famlar, për profetin ton dashur Muhammedin alayhi salatu wassalam. Elus Allahu xhelleshanuhu që të na shtoj ne dashurinë për njëri tjetrin. Elus Allahu xhelleshanuhu që ne të bëhemi njerëz tolerantë dhe të jemi njerëz të mirë dashamirës. Rrezatojmë edhe të përhapim mirësitë tek tjerët. Elus Allahu xhelleshanuhu që ta duam Zotin me gjithë shpirt dhe me gjithë zemër. Elus Allahu xhelle xhelalu të na fali ne, edhe t'i fali prindit tan, t'i fali të gjithë besimtarët dhe besimtarët. Amin. Inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salat. La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.